situatë të rënduar në një zonë të bashkisë Peqinit, pasi atje ka nisur edhe djegja e mbetjeve urbane apo plehrave të cilat janë shtrirë përgjatë një hapësire apo një territori në këtë bashki. Tymi që shirohet nga djegja e këtyre mbetjeve apo edhe gazrat që shirohen në atmosferë janë shumë të dëmshme, çka ka krijuar shqetësim tek banorët e zonës që shtrihen përreth. Çka e bën më skandaloze këtë situatë është fakti se nuk ka një përgjigje nga ana e kryetarit të bashkisë Peqinit, Stosku, i kontaktuar nga Report Televizion, si nga redaksia jone lajmeve, por edhe nga kolegu Elbasanit Ronaldo Gjoshi, ka mbyllur telefonin, i ka bërë blok të gjitha numrave tona dhe nuk na jep një informacion e lidhje me situatën që po ndodhë. Për detaj më të holësishme, kam në këtë momente nga Peqini kolegu Ronaldo Gjoshi për të marrë informacionet më të domosdoshme në lidhje me këtë ngjarje. Është një ngjarje në fakt pasi është e pa precedent dhe përkufizohet si një vepër e cila duhet të procedohet, pasi është një situatë e rëndë ajo që ndodhë apo një bombë ekologjike, alarm ekologjik ashtu si kurse mund të cilësohet me sytë liri dhe jo vetëm nga specialistët dhe ambientalistët. Ronaldo, të përshëndes, si është situata me djegjen e mbeturinave në Peqin? Mirë, të përshëndes, në fakt unë jam pozicionuar pranë bashkisë së Peqinit, ku gjatë ditës së sotme kemi kryer një vëzhgim pasi mbas disa denoncimesh të banorëve të zonës, të cilët janë shprehur se prej dy ditesh është vendosur zjarri në vendgrumbullimin e mbetjeve në bashkinë e Peqinit dhe tymi është përhapur në të gjithë zonën duke sjellë dhe kështu dotje por edhe erë në rënd. Fillim pas këtyre denoncimeve ne jemi nisur ditën e sotme në vendin e vendgrumbullimit, pranë varrezave të qytetit të Peqinit dhe aty kemi hasur, siç duket edhe nga pamjet që kemi siguruar pak minuta më parë, një tym apo një re apo një dotje të rënd, duhet të thënë, sa po kemi mbërritur aty, nuk kemi marrë dot frym, pasi edhe era ka qenë shumë rënd, qka ka të rënditur jo vetëm qytetarët e Peqinit, por edhe zonat për rreth ku është përhapur dhe tymi. Kush e ka vënë flakën, Ronaldo? Ke informacion se kush e ka vënë zjarrin te këto mbeturina dhe për të ndalur më pas edhe tek mënyra se si duhen menaxhuar ato? A duhet të shkojnë në inceneratorin e Elbasanit që duhet i djegi këto mbetje urbane të bashkisë Peqinit pasi përmbledh të gjitha bashkitë e qarkut të Elbasanit inceneratori që është ngritur për këtë qëllim, aq më tepër që i bën ato falas me këtë procedurë? Po. Në fakt, Migena, dyshohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm nga persona ende të pa identifikuar. I ka vendosur zjarr në orët e vona të mbrëmjes, por zjarr fiksja e ka pikasur këtë zjarr vënje, le ta themi të qëllimshme, në orët e para të mëngjesit dhe më njëherë janë nisur në detim të vendit, të vend grumbullimit të plerave në bashkinë e Peqinit, duke bërë të mundur shuarjen e flakëve. Por kjo ka qenë e pamundur për shkak se flakët kanë pushtuar 80% të plerave, të cilat janë hedhur nga kompania e cila trajton mbetjet në bashkinë e Peqinit. Si që thashe pak më parë, ka qenë qëllimshme, dyshohet se ka qenë qëllimshme nga personat të pa identifikuar, por zjarfisa ka bënd të pamundur për të fikur zjarin, por kjo gjë ka qenë, nuk ka qenë sukseshme, pasi edhe zjarri në këto momente vijon të jetë aktiv në brëndësit e bëturinave në vendgrumbullimin në bashkinë e Peqinit. Ndërkohë duhet të ndalem pak se si duhet vepron në lidhje me plerat që duhen dërguar të iniciatori në qytetin e Elbasanit. Të gjitha bashkitë e qarkut e Elbasanit e kanë falas inceneratorin dhe nuk tjet logika se bashkia e Peqinit imban akoma bëturinat, le themi, apo bëturinat që mbledh kompania e cila është përzjedhur për grumbullimin e mbetjeve, imban akoma në vend grumbullimin në këtë bashki pranë varrezave të qytetit të Peqinit. Nuk dihet ende arsyet. Ne kemi ardhur ditën sot me pranë bashkisë së Peqinit për të marrë një informacion, le themi, zyrtar në lidhje me këto mbetje, që a duhen transferohen ato në qytetin e Elbasanit dhe pse po mbahen aty apo pse është vendosur zjarri. Domethënë janë disa pyetje që do të ngrihen ditën e sotme. Ronaldo. Por nuk na ka dalë asnjë përfaqësues, le themi. Ne kemi telefonuar dhe kryetarin e bashkisë, zotin Lorenc Stosku, kryetarin e bashkisë së Peqinit, por ai e ka mbyllur dhe telefonin e redaksisë duke i bërë dhe blok. Kush është kompania e pastrimit që administron apo menaxhon edhe të gjithë këtë çështjen e mbetjeve urbane të bashkisë së Peqinit? Ke arritur ta mësosh se kush është ajo? Në
Në fakt, Migena është kompania Viola Green SHPK, një kompani me problematike në drejtimin e krimeve mjedisore. Në fakt, duat të ndalesha pak edhe të lethemi një vit më parë, ku e njëta kompani duke bërë të mundur vendgrumbullimin pran lumit shkumbin në Rogozhin. Në Rogozhin ka bërë, ka jash vendosur flak, lethemi, apo zjarë vendgrumbullimit të plehrave duke sjell një dotje të madhe dhe nuk e di ta konfirmoj më sakt, atëherë është gjobitur edhe nga ana e ministrisë kjo kompani për ndotjen që ka sjell për vendgrumbullimin dhe djegjen e mbetjeve në qytetin e Rogozhinës. Dhe fillim pas një viti në 30 qershor të vitit 2020 në qytetin e Peqinit ka qenë ministër Klosi, i cili ka inauguruar le të themi ambientet apo zonën e cila është vendgrumbullimi i plerave për një projekt gjerman për zhvillimin dhe trajtimin e mbetjeve urbane në bashkinë e Peqinit. Ka qenë një vit më parë, por kjo gjë ka qenë pa sukses duke parë dhe pamjet sot me ditët padënte drejt për drejta që kemi xhiruar gjatë ditës sotme, ku atje duket është një ngjarje e tmeshme, le të themi një aromë jo e mirë, por edhe një ndotje mjedisore. Patjetër, është një ndotje e skajshme, ajo që prodhohet aq më tepër edhe nga ndjekja e këtyre mbeturinave, por duke qenë se i rikthehemi sërish, pra mënyrës se si duhet të menaxhohen këto mbetje. Inceneratori i Elbasanit e kryen falas procedurën e ndjekjes së mbeturinave nga të gjitha bashkitë e këtij qarku, përfshiktu edhe bashkinë e Peqinit. Përse bashkia e Peqinit apo më saktë edhe kompania që duhet të menaxhojë dhe të administrojë të gjithë procesin e këtij lloji shërbimi nuk e dërgon sasinë e plerave dhe të mbeturinave të cilat tashmë ndodhen në atë territor, pikërisht në inceneratorin e Elbasanit. Ronaldo? Në fakt, Migena, këto pyetje ja kemi doja ngrinim, le të themi kryetarit të bashkisë së Peqinit, zoti Lorenz Tosku, por ai nuk na ka hapur telefonin. Pasi unë kam kontaktuar dhe kam dërguar disa mesazhe në numrin e tij privat, por edhe redaksia ka kontaktuar me të, sapo redaksia i ka thënë shqetësimin apo problemin që duhet pyetur, ai ka mbyllur telefonin dhe i ka futur blok numrin e redaksisë së reporteve. Ndërkohë, në ditën e sotme kemi ardhur në bashkinë e Peqinit ku jemi jashtë orarit, le të themi zyrtar, por në nesër do të jemi sërish në bashkinë e Peqinit për të marrë një informacion zyrtar në lidhje me mbetjet urbane në këtë bashki dhe pse nuk janë dërguar ato në iniciatorin e Elbasanit dhe pse po mbahen akoma në këtë qytet. Ndërkohë duhet theksuar se inceneratori në fjalë i Elbasanit, i cili duhet marrë të gjitha mbeturinat nga të gjitha bashkitë e këtij qarku që i dieg ato më pas, i bën të gjitha këto falas, është me PPP dhe nuk është me koncension. Është pra indërtuar nga shteti dhe bën këtë procedurë falas për të gjitha bashkitë e Elbasanit. Bashkia ndërkohë ka bërë tender afrofe për pastrimin e qytetit, i ka vënë një shifër hipotetike, për shembull, nëse qyteti prodhon 50 ton plera, mbi këtë ka bërë edhe tenderin. Po të shkojnë mbetjet në incinerator, do të peshohen dhe do të kuptohet sa janë shifrat reale të mbetjeve që prodhohen pra në Peqin. Bashkia ndërkohë, me sa duket, kërkon që ta ketë biznes të pa formalizuar, duke krijuar edhe këtë lloj situate e cila shkon në dëm të qytetarëve, por edhe të ambientit, pasi krijohet një ndotje e të iskashme, dhe nuk i sjell në inceneratorin e Elbasanit, pra që është falas. Kjo është e gjithë situata që ndodh në Peqin dhe në fakt duhet të kemi parasysh që ka një përgjegjës për këtë lloj shërbimesh që duhet jap një përgjigje. Pasi kjo që ndodh është vërtet alarmante, aq edhe sa skandaloze, për vetë faktin se ka një procedurë që duhet të ndiqet dhe nuk respektohet për shkak se ka një tender në mes dhe që duhet përfitoj institucioni bashkisë që me sa duket e nuk kupton si lloj biznesi këtë lloj raporti që duhet krijoj me një lloj shërbimi publik që duhet i japi qytetarëve dhe nga ana tjetër bën ndjekjen e mbeturinave dhe të plerave në një territor që çiron aq tym dhe gazra në atmosferë duke dëmtuar kështu shëndetin e të gjithëve. Mirë Ronaldo, unë e di që ti do ta ndjekësh këtë çështje dhe sigurisht do të përpiqesh të kemi edhe një prononcim në lidhje me atë se çfarë do të ndodhë më tej, a do të kemi një ndërhyrje nga institucionet e bashkisë dhe cilat do të jenë hapat e mëtejshëm për t'i dhënë zgjidhje situatës. Faleminderit.